Gjemojnë bjeshkve sanat e malit, kush e ndau këtë qak shqiptarit, kush në ndau trollin e të parve, ku fi vuni në mes shqiptarve, në bjeshk të namë, e derin morin, shumë heroj jetën e shkrim. Tolë mirdita i lugu trinit, mbete gjithmonë simbol bashkimit, djalë ranocit e gjak mirdite, në rast të zogut, në balt një prite, në atë korik 98-ës, i pavdekshëm për jetë të jetës. Yeah.
Popull, si keni marrë pjesë këtë gjitha hëndë, inshallah nxjemi u kthejmë të gjithëve. Faleminderit.